Autoritetet në Kosovë konfirmuan sot 11 viktima dhe 506 raste të reja të të prekurve nga COVID-19. Situata rënduar muajve të fundit me pandemin ka quar në kufizime për të penguar përhapjen e infektimeve, përfshirë dhe shmangën e grumbullimeve në një vend. Për shkak të situatës me pandemin, sot nuk pati asnjë veprimtari në kuadrin të ditës ndërkombëtare kundër korrupsionit, duke u ri që nuk ka pushuar, madje sipas vërgusve duke të jetë përkeqësuar. Udhëheci i Agjencisë kundër korrupsion Shai Pavoli thot për zërin e Amerikës se kjo ditë nuk e gjen mirë Kosovën sa i përket korrupsionit. Nëse flasim pak edhe për këtë vit, edhe për shkak të gjendjes me pandemi, prapë është thelluar hendekun në raport me luftimin e korrupsionit, për arsye sepse institucionet që janë thirrur të luftojnë korrupsionin, edhe ato kanë qenë të kyçur në çështjet të luftimit të pandemisë dhe këtu prapë shkruan një hendek në raport me çështjen e luftimit të korrupsionit. Por megjithatë Kosova nuk qëndron mirë në raport me luftimin e korrupsionit. Zoti Avolli thot se agjencia e tij megjithatë ka dorëzuar një numër të lartë të kallëzimeve penale kundër korrupsionit. Kemi punuar në disa raste të profilit të lartë. Kemi dërguar në prokuritë për kallëzime mbi 65 kallëzime penale. Këto shifra janë të prafta sepse ka edhe më shumë raste, por zakonisht i bëjmë publike në raportin vjetor të punës. Dhe po ashtu që dyshohet për keqpërdorim të tyre zyrtare, konflikt interesi dhe deklarim dhe mos deklarim ose deklarim me rrëmje pasurisë, këto raste janë në prokuritë përkohëse dhe janë duke u trajtuar nga ana e prokurisë. Në Institutin e Drejtësisë së Kosovës thonë se sistemi gjyqësor është shumë i brezhë dhe lehtë i ndikueshëm nga faktori politik, ndërsa sipas Ylli Zekaj nga ky institut, politika nuk ka vullnet për të krijuar hapësirë për të luftuar korrupsionin. Shkak se atëherët ju cenohet pozicioni i tyre. Kemi shumë edhe nga klasa politike që tani është në pushtet, po edhe në ato që kanë qenë më herët, kemi pa raste të shumta të aferave korruptive, e që në fund kjo ka ndikuar që të mos krijohet një klim apo një kulturë e luftimit të korrupsionit në Kosovë. Arben Kelmendi nga Instituti Demokratik i Kosovës thot se gjatë këtij viti nuk pritet të raportohet ndonjë përmirësim në luftën kundër korrupsionit. Po viti 2020 definitivisht do të mbahet mes i viti pandemisë COVID-19, i cili si duket ka dëshmuar se ka qenë shumë i vështirshëm fatkeqësisht për keqbërësit e të gjithë ata që kanë keqpërdorur pozitat e tyre zyrtare për vitet e tëra. Ai thotë se organizata e tyre gjatë këtij viti ka parë parregullsi në procedura të shpejta në sektorin e shëndetësisë për shkak të situatës me pandeminë, e cila ka ndikuar në gjykimin e rasteve që lidhen me korrupsionin. Është punu me një dinamik më të ulët dhe kjo ka sjell pastaj edhe në zgjatje të procedurave dhe ashtu të zgjatura gjyqësore në gjyqësorin e Kosovës. Shumë raste fatkeqësisht mund edhe rrezikojnë edhe të parashkruhen për shkak të punës me kapacitet të kufizuara të gjyqësorit në Kosovë. Në Kosovë është instaluar një frym ose një kulturë pandëshkueshmërisë që kjo reflekton edhe të rastet e korrupsionit dhe si rezultat i kësajna, sot ne ballafaqohemi me situatën ku nuk kemi as edhe një person i cili i profilit të lartë i cili bën burg efektiv, duke e përjashtuar nga kjo deputetin e fundit që patëmish deputetin zotin Ete Marifi, i cili pak a shumë për pafuqishmërinë e tij politike sot ndodhet në burg. Përndryshe nuk e kemi as edhe një rast të vetëm të profilit të lartë të qoftë të ministrave, zëvendësministrave apo deputetëve, të cilët për raste të korrupsionit ka përfunduar me burgim efektiv. Hulumtimet të ndryshme vazhdojnë të nxjerrin Kosovën si një nga vendet më të prekura nga shkalla e korrupsionit, ndërsa luftimi i tij është vënë kusht për Kosovën nga zyrtarët të lartë evropian, të cilët thonë se pa rezultate në këtë fushë, Kosova nuk mund të ecën përpara drejt rrugës së saj evropiane dhe heqjen e vizave për qytetarët e saj. Për zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.